Shabani është një çikë i dëmtuar? Hamiti si zakonisht është një defender super talent, është si Ajeti i kombëtares kuqezi. Leoni sonte nuk është formë, sikur Broja që i ke mrom. Është e parashiku e lojën, Leoni, edhe është i bo do analiza. Tirana është sikur Berisha i Kosovës, ja po, është një super yll i papari ndeshjes, së më fushës të mesit. Beli, Beli e ka topin, Beli e ka topin, Muriqi ja pra gol. Beli, bravo Beli. Golo, golo, ej. Golo, golo, VAR-a ka këtu. Au! E o çuna, mos bëni hiri se jeni në kamerë, e, mos të një se kom ditë. Ja pra të shikojnë atë super talentin ton Hamitin. Ilazi është i pak kaluar sonte. Beni, Beni, ja pra e shikon të Ilazi. Nuk mund me bo gjoba, do vazhdojmë. Peja, Peja, Peja ka topin. Lejtari, lejtari ndeshjes sonte, zotri Ilaz Velia, është i pa pa kaluar, i pa kaluar është sonte. I pa kaluar është sonte, zotri Ilazi. Zotri Ilazi është i pa kaluar, Niki nuk është formë sonte, Pejave sa orë prej pushimit, i ka kalu pushimet në Maldive. Engjëlli nuk e fut kryqë se prish frizurën se i ka kushtuar 30 palë. Beli e shiton, Beli Peja, Peja dhe Hamiti është, Hamiti është sonte me Ilazin janë pak pak kaluar. Loni, Loni, Loni e mon krajën e majt. Never bro, never. Korne, korne. Niki, bes, Peja, Peja e bën far rrotullimi bën Peja, far gole bën Peja, bravo Peja, bravo Peja, oh my God, o zot, o zot, far gole, ja ka fut pak shpic për së gole. Shpic ja ka fut. Loni e ka topin, Loni është i pa parashikuar, Loni, Loni, Loni ecë me top, Loni, Loni e bën fart, fart, fart topi Loni dhe ma në fund e bën bërllog e dhina i djali. Beli me numër 45 e gjon trot Tiranën, Tirana shkon te Niki, Niki ja fut me të majtën dhe pas një kësine nuk është gol, nuk është gol, nuk është gol, vije jo, Loni, Loni e kap topin, Loni, Loni, Loni qaj me bo, Loni, bëri nice skill, vob, Loni, Engjëlli, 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 Engjëlli mundohet me shku te Shabani e po nuk ja nxen topin, Peja është i, Avnia është, Avnia është një super ylli i kombëtares tonë. Peja, Peja, Peja e mon topin, një fint, një fint, një skill, Peja, oh my God, oh. Sa bje next week, Peja? Ainsley try to take it on. Monti, Monti, Peja, bravo, Tirana është e jona, Tirana. Shabani e ka topin, Shabani e sulmon golën. Shabani nuk mujti me bo asgjë, more. Beli, Beli, Beli me numër 57. Beli me numër 57 dhe s'mujti me bo gjo. Hamiti, Hamiti është një super yll. Mundohet me kontrollu lojën Ilazi, Ilazi, Ilazi e ka topin Beni, Beni, Besi, Besi, ja pra Besi dhe është i bllokuar Besi, Besi, bra Besi, Hamiti shkon te Ezulli. Nuk e len, nuk e len gjallë Hamitin edhe Hamiti e bën një. Tash ti e ka kamermoni topin. Here we go. Blearti duket i pa parandaluar se ka pas një. Oh my God! Beli a fut me shyt, Beli shyt, Beli shyt edhe nuk mujti me gju absolutisht. Blearti pas ka bleni por ko pas ka treja veç pi vizlujnë. Ku no, ku që piluj ka vet ato. Pasharëm. Ja pas ka knu naj duv. Ku Ilazi, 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 o, po, Tirana është e jona, Tirana dhe rezultati është 3-0. Do vazhdojmë sonte, Shaban e ka topin, shikon për Luanin, nuk mundet me gjetë, nuk hapën asnjë fare. Daja fit shkon qosh atje, edhe në fund Loni, oh! What a goal, Loni, what a goal, Shabani e bën këtë asistim me dajnë fit. Loni i pa parandaluar i kombëtares tonë shqiptare. Bravo, Loni. Ja këna harru numrin me janë gjithë, po janë gjesëm, janë gjesëm. Janë gjesëm, tri para ini. Pak bojnë fjallë ta shqiptarët në një veti, po s'ka gjo se jena këtu në kontrollim e sipër. Blearti, Blearti, Blearti e ka topin edhe mundohet edhe atje bën një skill, atje Shabani dhe e ndalon. Ko çfarë komentatore Avnijave sa u kthy prej Kosovë, o kon pak edhe te në Turki ka nejt një dy ditë. Prishtinë ka hongër që baba u kthy shumë, është pak i ka bo do kile, po nuk është gjo. Hamiti, Hamiti shkon mrapa në shpinë dhe e lendon Hamiti, si kur zakonisht i lendon lejtarët, është i pa kaluar. Oh! What the? Kjo topi shkoj ane edhe tash do ja futëm pak një 5 minutë pushim.